Mirëmëngjes, nderuar shikues dhe mirë se erdhët edhe sot në Good Morning Albanians. Javë të mbarë që të gjithëve, është një ditë e hënë, ju urojmë që ta nisni mbarë ju javën, ashtu siç edhe ne do të përpiqemi me temat tona të diskutimit. Në fakt, në pjesën e parë do të ndalemi tek siguria e veriut të Kosovës, tashmë vendimi i marrë për të patur 200 kamera sigurie në rrugën e Shesha. Në fakt, i sjell edhe një pyetje për shkak të situatave gjithmonë të tensionuara, kërkesave të mëdha të cilët kanë ardhur nga palët e mëdha, nga shtetet e mëdha për të monitoruar dhe për të qetësuar situatën mes Kosovës edhe Serbisë, po në veri të Kosovës me vendosjen e kamerave, a do të ketë siguri tashmë dhe a do të sjell më shumë qetësim vetëm për të diskutuar. Prioritet për Good Morning Albanians kanë pasur gjithmonë fermer dhe sot i kemi për të diskutuar edhe për të dhënat e reja, të cilat flasin në fakt për fruta dhe perimet e cilat janë më shumë të eksportuara jashtë vendit. Ne sot do ndalemi për të parë edhe produktet e cilat prodhohen gjatë kësaj stile dhe çmimet të cilat lëvizin nga grumbulluesi deri tek të huajt. Ndërkohë, data 20 maj ka edhe ditën kombëtare të jetimëve për të gjithë ata të cilët nuk kanë dot prindrit e tyre biologjik, por kjo nuk do të thotë se nuk do të munden dot që të kenë prindër të cilët do t'i birsojnë, apo edhe jeta e tyre mes shumë sfidave. Në fakt, duam që t'i diskutojmë me tre prej historive që i kemi ftuar sot në program për t'a treguar për sfidat që jetimet kanë në vëndin tonë. Janë atë të paragjukuar apo jo, edhe si mirëpret shoqëria jonë. Në fakt, a i letëson ata në jetën e tyre, apo a vështirëson më shumë? Bashkë me turistët e cilët vinë në sezonin e verës, duket që shifrat tregojnë që është rritur dhe turizmi seksual dhe bashkë me të dhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Mjekët kanë dhënë alarm dhe sot mbetet për të diskutuar se çfarë po ndodh në Shqipëri. Cilat do të jenë masat që do të merren nga ana shëndetësore, nga shëndeti publik e shumë detaje të tjera deri në fund të Good Morning Albania. Kështu që e nisim programin dhe siglën tonë. Me një lulje vjen pranvera, thonë, edhe temperaturat i kemi pasur mjaft pranverore, duhet thënë që temperaturat kanë qenë shumë të larta për gjatë kësaj kohë, por më vonë do t'i shohim gjatë meteorologjisë. Kënga është nuk vjen, por gjithsesi, ne po e lëmë që me një lulje edhe vjen. Unë ndryshoj në variantin tim. Unë ndryshoj në variantin tim, shori. Good Morning Albania, se shumë unikë se sa të tjere. Po, pranvera në ka ardhë më herët. Ka ardhë më herët, pra dhe unë kam... Ja, ja, pranverë, është e hapur, mos shiko nuancat e cilat i bjen nga zimë dhe efektor. Unë kam një surprizë për ty. Regjia, na sill një buqetën, një lutem. Është në fund, do shta. Ja, ja, është ashtë një fillim. Pa e presim, pa e presim buqetën. Ndërkohë që presim buqetën, do shohim pak se sa euro ka harxhuar Flori për këtë buqet, për të kuptuar se sa para në lek ka pasur. Ja, të kemi edhe kursin e këmbimit valutor për ditën e sotme, ku shohim që euro vazhdon të jetë në vlera të ulta, një me një vazhdon të jetë këmbimi, pra blihet një me një, shitet 100.7, ndërkohë që dolari me 92.1 do blihet dhe do shitet me 93, poundi britanik për ditën e sotme do tjetë në këto vlera, shitet me 117.3 dhe blihet me 116.3 dhe mbyllim me frankën zviceriani që për ditën e sotme shitet 102 dhe blihet me 100.8 lek. Mirë, do nisim me temën e parë për të folur për kamerat e sigurisë në veri të Kosovës, një situatë e cila duke që ka sill siguri për vetë qytetarët, të paktën kjo ka qenë edhe arsyeja pse janë vendosur, janë rreth 200 kamera sigurie të cilat do të vendosen në veri të Kosovës deri në fund të vitit. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e veriut Veton Elshani ka njoftuar se ato shërbejnë për të parandaluar njerëzit që të kryejnë apo të bëjnë në fakt kundravajtje apo krime të ndryshme. Elshani ka thënë se kamerat nuk kanë zë, kështu që regjistrohet vetëm video. Sepse sipas ligjit dhe policia e Kosovës nuk mund të monitorojnë hapësirën publike. Mirë. Do shkojmë me Eurol Bushnjakun, gazetar kolegun ton në Mitrovic, i themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se na erdha. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Në fakt do ta nisim bisedën bashkë dhe do kemi mundësi që ta zgjerojmë edhe me të ftuarët e tjerë në vazhdim. Kur u bë ky njoftimi? Nga lindi domosdoshmëria ndoshta e vendosje të këtyre kamerave, që kur pati biseda nëse ka ndonjë informacion, Bushnjaku? Që ta sqarojmë fillimisht për publikun shqiptar, veriu i Kosovës ka 4 komuna, përbëhet nga komuna Mitrovica Veriore, Zubin Potokut, Leposaviqit dhe Zveçani. Po. Në përpo këto 4 komuna,
sidomos gjatë viteve të fundit, kemi pasur lëvizje të parregullta të grupeve të ndryshme kriminale, të cilët për gjatë viteve kanë bërë vepra të ndryshme kriminale duke cenuar sigurinë publike të qytetarëve dhe banorëve të Veriut, qofshin ata të nacionalitetit serb apo shqiptar. Si rrjedhoi e problemeve të shumta në Veri, ka lindur edhe nevoja e vëzhgimit me kamera, ashtu siç bëhet edhe nëpër qytetet e tjera të Kosovës. Andaj kjo nevojë ka qenë në fakt e kahershme, por zbatimi i saj ka filluar tash së voni dhe deri në fund të këtij viti policia e Kosovës në kuadër të nivelit të saj operacional parashet që të bëjë vendosjen e rreth 200 kamerave në tërë 4 komunat veriore, në mënyrë që të ofrojë siguri për qytetarët dhe për secilin kalimtar në për rrugët kryesore të 4 qyteteve në veri. Po, pyetja është, dakord, është marrë vendimi edhe do filloj zbatimi tani. Nevoja besoj ka qenë e më parshme, nga gjithë rajonet e Kosovës, është e vetmja e cila kishte mbetur e pa mbuluar nga kamerat e sigurisë? Është e vetmja e cila kishte mbetur pa kamerat e sigurisë dhe tash do kemi një lloj sigurie më të madhe edhe në këtë pjesë të shtëpisë. Përse, për cilën arsye? Për shkak se ka patur tensione, për shkak se për cilat? Priteshin që të mbaronin. Po besoj e keni parasysh edhe rastin e 24 shtatorit në Banjs, ku mbeti i vrar një zyrtar policor i Republikës së Kosovës, Afrim Bunjako, i cili tashmë është i shpallur heroi i Republikës, dhe kjo vlerësoj është një tregues i mjaftueshëm se sa ka munguar siguria në këtë zonë dhe sa të pasigurt kanë qenë edhe zyrtarët policor, por duke përfshirë edhe qytetarët e gazetarët. Madje fare para Banjskës në vitin 2022, në dhjetor të vitit 2022, kemi pasur edhe njësër aksionesh të grupeve të organizuara kriminale në veri të vendit, të cilët kanë qenë të udhëhequr nga grupet terroriste e kriminale si Brigada e Veriut dhe Mbrojtja Civile, e të cilët kanë organizuar edhe barikadimin dhe bllokimin e rrugëve në veri, kanë bërë hedhje të bombave të ndryshme në për rrugë kryesore, por përveç rrugëve ka pasur sulme edhe në shtëpi individuale të banorëve shqiptare serb. Kjo është bërë posaçërisht për ta cenuar sigurinë dhe për ta bërë këtë zonë të pabanueshme në mënyrë që të shërbehet propaganda serbe mbi veriun e Kosovës. Qartë. Po Shnjaku, përpara se të vazhdojmë edhe disa pyetje të tjera të cilat i kemi për këtë raportimin tënd, të ftojmë në bisedë Bedri Elezin, ekspert të sigurisë, i cili po ashtu na bashkohet për diskutuar edhe për çështjet e sigurisë. Ndërkohë, përpara se mirëmëngjes, Elezi, përpara se të kalojmë tek ti, ndoshta edhe një pyetje për Boshnjakun që të jemi të qartë sa i përket edhe vendosjes së kamerave. Është bërë një kërkesë nga ana e vetë qytetarëve sepse nuk e di nëse ka pasur një lloj reagimi pro apo kundër tyre. Kam fjalën dhe për popullsinë e cila është me origjinë serbe dhe për popullsinë e Kosovës në veri. Të jemi sinqert, nuk e kam informatën rrasë se ka pasur një kërkesë direkte nga qytetarët për vendosjen e kamerave. Mirë po që ta kemi të qartë. Edhe qytetarët serb kanë qenë në hall nga grupet kriminale të cilët vazhdimisht deklaronin edhe për ne si gazetar se ndiheshin të pasigur nga veprimet e grupeve kriminale në veri, të cilët për fat të keq ishte vështirë të identifikuheshin në mungesë të kamerave të sigurisë, edhe pse duhet sekur që veprimet hetimore të policisë së Kosovës në zonën e Veriut, sidomos gjatë viteve të fundit, kanë qenë të intensifikuara dhe është bërë më e mira e mundshme në mënyrë që të ofrohet siguri për qytetarët. Këtu po flas pa dallim për qytetarët e etnisë shqiptare, por edhe asaj serbe, dhe në kuadër të kësaj paqare do të kemi pasur edhe vendosjen e kamerave. Zoti Elezi, sikur se po thotë kolegu ynë, edhe vetë serbet në veri të Kosovës nuk ndiheshin të sigurt dhe kishin folur të paktën jo publikisht, por në kamerat me gazetarët që kishin nevojë që të ndiheshin më të mbrojtur dhe nga ana e grupeve kriminale që po ashtu janë serbe, ë? Që kanë kërkuar ta tensionojnë veriun e Kosovës. Në fakt po, Anita të talë dhe mirë gazetarën e nderuar i cili shpjegoj qanta se cila ishte arsyeja e vendotës të atyre kamerave, në kërsisht me poja në aspektin e sigurisë që të kamera janë të nevojshme, apo që është nevoja për të qenë prezente në atë zonë. Jemi të shqiptarë tas se ishte mbetur një zonë e cila nuk monitorojë minfili minimalisht për lëvizje të cilat dërgojnë deri tek që veprimet të konkrete të sigurisë, sepse ne jemi vetëdijshëm që kriminalët dhe grupet terroriste janë vetëdijshëm për çështjen e kamerave dhe kanë mënyra të tyre për t'u shmangur edhe identifikimi, por megjithatë kamera e sigurisë tani po përdoret nga policia e Kosovës dhe institucionet tjera të sigurisë për të vrejtuar, mund të themi, pikën zonën e mbulesit për cilën ato e kanë, apo mund të themi për të
identifikuar lëvizjet për të shkuar më pas deri tek edhe vendi i krimit apo tek vendi i ngjarjes. Veriri Mitrovicës pa dëshim se ishte zona e cila ishte mbetur e pambulluar, një veprim koherent i policisë të Kosovës të krahasuar edhe me veprimet e policive tjera në rajon dhe botë, ku tani më mbulohen kamerat që dhe mos në vendet në kryqet, në vendet të cakura ku kemi një frekuentim të cakua shpetarve, dhe në këtë rrët besoj që shpetarët sërë, që jetojnë në pjesën veriore të Mitrovicës dhe ka të kumërë më shumë, tërve kanë më shumë nevojë se sa atë kusht tjetët që të kenë minimalisht një referencë sigurisë që është kamera për të pasur mundësi që në tarmën të kërkohet një lloj abuktimi apo një lloj sheme nga është lëvizur nga grupet kriminale apo terroriste. Këtëtare realisht qytetarët e Republikës së Kosovës nga Komiteti Serb do të kishin dashur që të kemi këtë kamera. Unë besoj saksisht që qytetarët janë të interesuar për siguri dhe integrim në atë pjesë, po janë grupet kriminale, të cilët janë të organizuar nga struktura politike të sigurisë të mbështetura nga Serbia dhe partnerët e saj. Janë ata të cilët nuk kanë dashur asnjëherë pasqyrë që janë edhe mjetet e kamerave dhe njëkohësisht kanë bërë presion e të organet të zbatimi që ligjit për vendosën e tërë. Ta në mund të dhe kemi vendosë e kamera, uroj dhe shpresoj që do të kemi mundësi që të e një mbaj, dhe që të shërbejmë një për kamera, morë për atë në shpokën të e në të vëzdiku që grupët kriminalë dhe terroriste të dëmtojnë, për shkak se policia ose në dështë një apun shumë mund të dhe operacionalisht në këto komuna, dhe se me gjitha të Elezi, duke patur parasysh, duhej që të pritej, duhej që të kishte një ngjarje ku mbeti i vrarë edhe Bunjaku, apo që të vendoseshin këto kamera, sepse është ditur gjithmonë që aty ka patur tension. Cila është arsyeja që e kanë lënë qeverin pa vendosur këto kamera sigurie në atë zonë, dhe ndërkohë nga ana tjetër, a është bërë kjo sigurisht edhe, a ka qenë mbështetje edhe këfori, ndoshta për të shkuar deri në një pikë të tillë, të vendosjes së kamerave, dhe ku mbulon? Mbulon të gjithë rajonin pa përjashtim këto 200 kamera, apo ka ende zona të pambulluara? Po, jemi të sinqertë, nuk është se kamerat e sigurisë janë vendosur pas ngjarjeve të 24 shtatorit vitit kaluar. Mund të themi se ngjarja e 24 shtatorit ka vendim dhe marrëdhënie më të fuqishme mes policisë së Kosovës Korit dhe organeve tjera të sigurisë në atë pjesë dhe ka mundësuar operacionet përbashkëta dhe ushtrimin e ndikimit që ka strukturat e sigurisë ndërkombëtare siç është Kfori, Uniku dhe Uleksi për tek pjesa tjetër serbe ku më pas e kanë mbështet policinë e Kosovës, mund të themi, në organizimin e vendosjes së këtyre kamerave. Përpjekje ka pasur edhe të kaluarën për të vendosur kamerat të tila, për ka qenë e pa mundur teknikisht në kuptimin e sigurisë, sepse ju keni parë për çdo veprim që policia Kosovës ka bërë në atë zonë, janë barikaduar, janë vendosur barikadat të ndryshme, më pas janë organizu protestat të ndryshme. Por që në të katë shtapore, ka ndru komplet situatë në rejën të provincët, sepse kemi fokusin në tërkomtarën, për shtetin e faktorit të komtar për policinë e Kosovës për çështje operacionale, jo pse policia e Kosovës nuk ka pas plane konkrete operative për sigurinë atë pjesë të qoftë edhe vendosën e kamerave dhe metodat të tjera, si që pika trafike, ju e keni parë që tani nëse do vazhdojnë në verim të kufirit me Serbinë atje, ju keni disa pika trafike të policisë e Kosovës që të kaluar në ka qenë qëtë qëtë dhe ka një kontrol, por kemi të sinqerë, kontrola aktualisht është kryesisht në rrugët të tretimit, të qojnë në kupe dhe në vendë kryesore në qytet. Nuk është në lagjet të gjitha lagjet, nuk është në gjitha pratët, nuk është në zona ku të bën operacione kriminale, veprime kriminale, grupeve terroriste dhe kriminale, po që aktualisht se ka një të qëmërit të dëmës nga forje e veçenarisht nga forje amerikanë, britanezë dhe gjitha njësit tjera që janë të angazhuar më përqeshëm në monitorimin dhe angazhimin e sigurisë publikare, për të mbështet policinë e Kosovës qëpë me kamerat të cilat janë kamera kamufluse që vendosën në vend statike për të monitoru veprimit të qëpë me kamera publike të cilat më shumë kanë presionin publik se sa veprime konkrete të sigurisë. Ju e dini që grupët kriminale në gjithë botën për kundër faktit që ka shumë kamera të mos të dondër ose një në të vendet me kamera në botë, prapë ka aktivitetet kriminale, prapë ka dështimit
të sigurisë për të arritur që topën atë grupe kriminale, me që thatë, fillimisht kamerat dhe kryet funksionin e sigurisë apo luajtjes së sigurisë publike, nga se qytetarët, sidomos ata të cilët e kanë vjeshti e dobët se e përket monitorimin nga pajisjet elektronike dhe inteligjente të qenë kamerat, do të jenë fillimisht më bashkëpunuës, do të ketë një refleksion, për gjithëm të të kryot një bashkëpunimit më të malë në asë institucionet sigurisë dhe qytetarën të Republikës Kosovës, të shfarë të komunitetit që përshme ata. A do t'i bëjë këtë, ndoshta edhe kundërshtarët e Kosovës dhe praktikisht edhe këto grupe kriminale në atë zonë, do t'i stepin këto kamera sigurie, apo mundet që të vendos, mund që të ketë ndoshta konfliktet nëzitura, mund të ketë kamera të cilat jenë shkëputura, të shqyra, të blokuara varët? Du të përmen një fakt që është shumë i rëndësishëm i sigurisë për të arritur deri tek edhe të kjo vendosja kamerave. Ne duhet të tani të thërë një publikut se ishën veprimet e institucionet të Republikës Kosovës të gabuara në vendimin e targave, ku i dhanë fuqi, dhe me thëmë, për presidentit të servicet në negociojnë në inteligencën ndërkomtare për largimin e grupëve të minatë. Dhe terroriste nga Kosova në servit pas në 24 shtatori, që do mësë, sepse Vučići tregoj se është i gatshëm për të stabilizu rajonin dhe një kostes të detyroj forca në nërëmëtarë të sigurisë dhe më shërgjimit inteligente për të ullur së bashku. Ma pas të Serbia kërpën kodë a ushtarake në branda teritorit të Republikës të Serbinë, 20 km një po rratë ku fitë në Kosovën, ku vendosi grupët terroriste dhe kriminalin atë baza për të stërmitur gjoja ushtarakesht, ato i pavua nga 1500 dhe 5000 euro në muaj në varsësh nga detyra që kërpën ata pjeta, dhe të njëkit janë që në të baza dhe nuk janë prezent në Verinë Mitrovicën, por që në vazhdimësi Serbia, po, kërstënën, sigurinë e balkanike, pikërisht bazuar në qa dy baza, ku dyshojë që janë 2700 pjeshtarë që moshës të rritur nga komitetit sërë që janë nga Kosova, Bosnia, Malisi dhe Serbia. Dhe të pak të Vučići fitoj aliantë me ndërkomtarët që e përket qështin së tregusit kërësorë të sigurisë, sepse tregoj qarka dhe së është i vetë me i cili mund të ofrej sigurit dhe mund të largoj grupët kriminalin në atis. Pastaj, politikanët si gjadat që e ilo mundu që të marrë fatur në vete se ne i largëm në topaunet të grupët kriminalin dhe terrorist, që në fakt në është e vërteka jo, sepse atër në gjadat të bindu nga Vučić që të njëkit po përgatitur në shtarakisht dhe të futur në Kosovë në momentin kur ka një leje nga Belgrad dhe zëtarë dhe në mështetit nga Rusia për destabilizu Balkonin për logarit të rusisë të tila po shtërë. Zotë Elizi, vetëm një detaj, se po flasim për këto grupet organizuara, për mbështetin që ka nga në ndërkomtarve. Nëse mbani mend se Flori pak më përpar ju përmendi rastin e vdekjes apo vrasjes më saktë të Bunjakut, cila ndodhi në shtator të vitit kaluar 2023, por ndërkohë kemi dhe rrëmbimin e policëve. Pra janë disa zona të cilat në fakt kanë qenë problematike. Ne bashkë me kolegët gazetarë, por edhe me ju kemi diskutuar që janë disa zona që në fakt edhe vetë policia e Kosovës, vetë gazetarët nuk kanë mundur të hynë. Mendoni ju që kamrat e sigurisë mund të hynë në këtë zona? Po, si gjithashtë edhe më parë, nuk janë kamerat... Zona që kanë kontrol tashmë nga ana e grupeve, nëse mund t'i quajmë të tira. Jemi të sikër, është hera parë që unë kam shku pak më para disa muajsh në Verinë Mitrovicë, nuk kam qenë atë njerë dhe të këtë për arsye sigurie, por, du të përmen faktin se nuk është meritë e institucionet ndërkombëtarit dhe të kërtovës sigurisë, por është, mund të themi, mundësia që Vučići e pak për të ofru bashkëpunim, për të regu seriozitet në komunikimin faktorit gjëkomtarës është faktorit sigurisë. Tërbija kështë një plan konkreto për atë për të regu së faktorit sigurisë në Balkanë. Tërbija në shkë kërtuat të organizuja të protestat të vëndës me ku ishtë të agotër gjestarët e pasionit të sportit. Që kështë të agotër një apshumë, nëmi protest të mëve, cila kështë pas të gënduar zërtar për institucionës gazetar profesionit të sportit. Cilë dhe shtë Vučići për nështë të nëzimit të atërët akendet dhe dhështë për i tregoj kërë. E kuptezë të Elize, po të apoj pak më thjesht, ju vetë, ju si ekspert sigurie, kriminalistike, bashkë me kolegu në Bosnjaku, mund të hyni në cilë ndo zonë të veriut Kosovës që ju kërkoni të hyni? Jo, nështë një mënyrën personalisht, nuk isha mendu, asë isha gudzu më unishtë pa prezencën e forcave të sigurisë. Pa pikërisht?
nuk mendoj që është e mjaftueshme që shtetarët falin pa mbështetje të sigurisë lëvizin në afjet. Ndoshta Bosnjaku ka mundësi që të bëjë të gjithë për arsye se i njëti ka një njohuri më të mirë në zonën fjalë dhe qoftë. Po, ja ti marrim. Po. Ti marrim edhe një mendim sepse isha... edhe lidhjen e bashkë kemi nga Mitrovica me Uralin. Edhe vetë tona të po, po. Pikërisht. Në fakt situata e sigurisë është më e mirë dukshëm se sa që ka qenë në vitet e kaluara. Mirë, po kjo nuk kupton që ne marrim të drejtën të futemi në çdo zonë dhe në çdo thellësi në të cilën kemi mundësi. Mm-hmm. Është brenda Republikës së Kosovës, është e qartë. Mirë, po megjithatë nganjëherë edhe ne kemi kujdes zonat se ku futemi, për shkak se keni parasysh që megjithatë siguria është ende e brishtë në atë zonë. Përkundër angazhimit të madh të policisë së Kosovës dhe institucioneve të sigurisë të Republikës së Kosovës, mm-hmm. po kemi edhe ne kujdes në zonat se ku futemi. Por më duhet të theksoj edhe diçka që kamerat e sigurisë nuk janë vendosur, nuk do vendosen në për çdo cep të qyteteve, domethënë të komunave në veri, mm-hmm. do vendosen vetëm në rrugët kryesore. Okay. Dhe me atë sa kemi informuar, deri tash policia ka arritur të vendosë mbi 10, pra në rrugët kyçe ku nevojitet edhe një lloj ofrimi i sigurisë më të lartë. Mirë po, unë besoj që deri në fund të vitit do kemi një siguri më të lartë pas vendosjes së kamerave, me që institucionet e Republikës së Kosovës do kenë mundësinë të vëzhgojnë lëvizjet kriminale të personave kriminale apo grupeve të ndryshme kriminale që vazhdojnë në mas të vogël të operojnë në veri. Uh-huh. Më duhet të theksoj edhe faktin që paracadit është në një operacion policor në Zveçan, janë sekuestruar edhe 10 armë me tyta të gjata, uh-huh. dhe ashtu edhe mjete të shumta të cilat përdoren në situata lufte, e këto janë sekuestruar në një zonë ku me të vërtetë ishte zonë shumë e thellë në veri, në Zveçan të Veriut, dhe aty ndodheshin dy shtëpi të braktisura, ku ne kolegët gazetarë së bashku me Policinë e Kosovës dhe me ministrin Gjelat Svejta dhe drejtorin e Policisë së Kosovës shkuam edhe në vendin e ngjarjes se ku ishin sekuestruar ato, dhe mund të shihet se ai vend ishte vend goxha i shkret, pra ishte vend tuaj se i pabanuar, e cili ishte përdorur edhe si bazë për vendosjen e armatimit të grupeve terroriste, të cilat, si që potencoj ministri Sveçla, mund të edhe grupe të lidhura me rastin e sulmit në Bajnsk më 24 shtator, certo. E ku personi i cili u arrestua pas ngjarjes, e i cili është ende i dyshuar, ishte një ish pjestar i policisë së Kosovës nga komuniteti serbë. Pra, ne mund të futemi në disa zona, por me gjithë atë si që e seke dhe zotri Elezi, kemi nevojë edhe për një lloj mbështetje në aspektin e sigurisë. Sa kohë ka ky lajm, Ural? Më fal, tutje? Sa kohë ka ky lajm që ka dalë? Flas. Kjo është rreth një javë, ka rreth një javë. Pra është një lajm i freskët. Mm-hmm. Po, është i freskët. Po ka qenë një ngjarje që nuk ka patur dot policia, nuk ka patur dot mundësi që të ndërhyjnë atë zonë, pra të sigurojë detaje nga ajo zonë që janë gjetur kaq vonë këto armë. Jo, policia së bashku me institucionet e sigurisë ndodhen në vazhdim të vazhdueshëm në lidhje me të gjitha rastet që lidhen me situatën e sigurisë. Kjo ishte një nga 5 depot e armatimit të zbuluar deri sot, dhe policia vazhdimisht po bën ende, domethënë, hetime të reja në mënyrë që të zbulohet çdo lloj mundësie për ndonjë sulm eventual apo çdo lloj mundësie që lidhet me sulmin e 24 shtatorit. Prandaj mund të them që në vitet e fundit, e sidomos gjatë këtij viti, kemi pasur operacione goxha të suksesshme të institucioneve të sigurisë së vendit, në mënyrë që të ofrojnë siguri për qytetarët serb të Veriut, me që siç e cekë edhe më herët, kemi pasur raportime të shumta edhe nga ana e tyre, duke theksuar se ndiheshin të pasigurt, me që partia politike që deri sot dhe vazhdon, qartë, do të flasë zëshëm në emër të tyre, pra Lista Serbe, ishte bashkëpunëtore e këtyre grupeve kriminale, si një lloj ndërmjetësimi. Jo, një pyetje ndoshta për ta mbyllur. Nëse do të kishte qenë këto kamera sigurie për ngjarjen në Bajnsk, do ishin kapurat, do ishte kapur grupi që sulmoi? Në fakt ne i kemi në Republikën e Kosovës ka identifikuar sulmuesit. Patjetër, flas, po kanë qenë kamerat me dron, ato të cilat dhe u shpërndan në media. Po e kam fjalën që nëse do të kishin qenë këto kamera më përpara, do të kishte patur një situatë më të hershme, të monitoruar, të detajuar, se u prit disa kohë derisa të vinte njoftimi nga Ministria e Brendshme etj etj, pra pati mori kohën e saj. Absolutisht, vlerësoj që do ishte shumë më e lehtë identifikimi dhe madje ndoshta parandalimi, me që do ishte një vëzhgim real aty. E qartë. Uh-huh.
Mirë, ju falenderojmë shumë. Mbetet për të parë në fakt për 200 kamera se çfarë efekti do kenë edhe për të parë edhe për ju si gazetar se sa më thellë apo në ato zonat e Mitrovicës mund të hyjnë apo në vendet e tjera të veriut Kosovës. Faleminderit shumë që ju kishim zotë Jelezi Boshnjaku, faleminderit shumë. Faleminderit. Ne ndërkohë miq do të kalojmë tek tema